Për mu kjo ka edhe anën e vetë pozitive, por edhe të metat e veta si vendim. E para është e mirë që për, qeveria po merë përgjegjësi në këtë proces, sepse kohëve të fundit ka pasur një tërheqje të qeverisë dhe i gjithë ky proces i është lënë, të themi, në duar, të paktën në diskutimet publike që janë bërë, presidentit, e cili, si që dim, kohëve të fundit ka qenë jashtëzakonisht i papërgjegjshëm në deklaratat e tij, të cilat janë tej të paqëndrueshme dhe ndrojnë brenda ditës. Kështu që e mira kësaj është se qeveria po e merr përgjegjësinë. Ajo çka unë shoh si të mirë se nuk është bërë me diskutim edhe me opozitën dhe në pajtueshmëri, ndonë se kjo temë është diskutuar bukur gjatë në tryezat që janë mbajtur, janë organizuar me radhë nga partitë politike. Pra pjesa pozitive që po marrin përgjegjësi. Përgjegjësi po, tha që do jetë, është do vazhdoj të jetë president. Por, ajo çka duhet, të theksohet në platformë është që përgjegjësinë kryesore duhet ta bartë kuvendi si institucioni më i lartë. Ne patëm propozuar si Parti Socialdemokrate një platformë të tillë ku dialogu fillimisht duhet hartohet platforma se çka duhet diskutohet dhe pastaj pashtu të propozohet të zgjidhet ekipi negociator dhe kryesuesi i tij dhe gjitha kjo të bëhet nga kuvendi me 2/3. Dhe 2/3 këtu automatikisht nënkupton edhe përfshirjen e opozitës. Tani është e mira gjithsej do të ishte që të arrijë një konsensus i përgjithshëm. Jo vetëm brenda politikës, jo vetëm brenda kuvendit, por natyrisht brenda gjithë shoqërisë, ku edhe shoqëria civile do ta jepte qëndrimin e saj. Por nëse kjo do të ishte pamundur, sepse në shoqëri pluraliste natyrisht ka edhe mendime ndryshme, atëherë 2/3 e kuvendit do të ishte një shumicë solide, të them ashtu, ndonëse është më shumë se solide, për të marrë çfarë do vendimi që i takon të armës së vendit. Kështu që shpresojmë se një vend është lënë edhe për Partinë Socialdemokrate. Nuk është siç e ne asnjëherë. Do merrni pjesë? Ne asnjëherë nuk e kemi pasur hallin që ne si subjekt politik të përfaqësohemi, as të marrim bajrakun e kësaj pune. Ju kujtohet ne patëm bërë thirrje dhe kërkesë që po folet më herët për marrjen e përgjegjësisë. Po po. Ja tani e ka krijuar një ekip, në kryet e ekipit të zoti Limaj, e ka lënë një hapësirë për PSD, një hapësirë për VV-n, një hapësirë për. E ka lënë hapësirë për, po pra, ajo unë vlerësova këtë si hap pozitiv, që para përgjegjësisë po e merr qeveria dhe dyta hapi tjetër që është që hapësira që të ketë një gjithë përfshirje të shoqërisë, por kjo do duhet të bëhej fillimisht ndoshta me një konsensus. Sidoqoftë, mendoj se ka një hapësirë dhe po shpresoj se nesër do të mund të diskutohet edhe kjo dhe kuvendi si që thash ta mërë përgjithsin finale, që qëfar do lejë marrë veshe... Zënja Bandina edhe di që është lajmi i freskët, dhe se nuk është diskutuar ende në organet të partijës. Jo, në këto raste, në këto moment është duke mbajtur mbledhja kryesisë dhe grupit parlamentar, kështu që unë ende nuk e di se cili do të jetë qëndrimi jonë zyrtar, megjithatë ne kemi diskutuar. Po shqyrtohet edhe një mundësi e pjesëmarrjes. Nuk e kemi diskutuar ende. Ajo çka ne kemi diskutuar dhe kemi dhënë si propozim në kuvend është ajo se që thash më herët, që platforma të miratohet në kuvend, ashtu si edhe ekipi negocius, me 2/3 dhe natyrisht çdo marrëveshje arritur t'i kthehet sërish kuvendit, ose më e mira do të ishte edhe të hidhej në referendum. Të shohim se si do të shkojë rrjedha e seancës nesër. Ju folet për atë nëse PSD-ja dëshiron të përfshihet, natyrisht ne jemi të gatshëm të marrim përgjegjësinë që na takon, por asnjëherë nuk kemi tentuar që të luftojmë për merita dhe për pozicion. Ju kujtohet ne kemi bërë thirrje, bile kemi bërë edhe kërkesë në kryesinë e kuvendit që kuvendi të kthehet në kuvend, por në atë kohë dy parti tjera parlamentare nuk na i dhanë nënshkrimet e tyre, por në momentin kur LDK-ja e bëri kërkesën, ne nuk hezituam. Pra për ne nuk kishte më rëndësi kush po e bën. Nuk e mbajtë ti natën, absolutisht jo. Nuk jo dëgjuan, nuk jo dëgjuan dy subjektet opozitare. Jo, kjo çështja e natit po na kushton shumë si shoqëri. Edhe i natëve personale, por edhe nga rëndjes për të marrë merita.